Elbasani festoi sot 109 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së qytetit. Ceremonia e mbajtur në këtë rast kulmoi pranë bustit të Aqif Pashë Elbasanit, ku kryetari Gledian Latja përcolli edhe mesazhin e rastit. Në himnin e bandës frymore afërdita në këtë event, morën pjesë edhe shumë qytetarë të Elbasanit, si dhe përfaqësues të pushtetit lokal. Kryebashkiaku Gledian Latja në fjalën e tij vlersoi dhe nderoi kontributin e 35 patriotëve firmotar të aktit të parë të M-vjetësisë që paraprihu atë të Ismail Qemalit në Vlorë më 28 nëntor 1912. Ndodhemi këtu sot për të përkujtuar një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë qytetit tonë, shpalljen e pavarësisë. Në 25 nëntor 1912, Elbasani shpalli i parë pavarësinë kombëtare, duke vënë kështu gurin e parë në themelet e kësaj pavarësie. 109 vjet më parë, 35 patriot nga Elbasani, por edhe rrethet e tjera të Elbasanit, shpallën pavarësinë e këtij qyteti në Shqipërinë e Mesme, duke ngritur të parët flamurin e pavarësisë dhe duke i paraprirë pavarësisë së vendit në 28 nëntor. Vështirë për të arritur deri në shpalljen e pavarësisë, qenë të shumta. Pasi fati i kombit shqiptar ka kaluar në disa orbita dramatike për të thënë vërtetën. Kryengritja e një pasnjëshme shqiptarëve në vitet 1910-1911 ishin preludi ngjarjes madhore që do të vinte më pas. Ushtria serbe po përparonte me shpejtësinë tokat shqiptare. Ajo po i afroi Elbasanit, çka i vuri rrethet patriotike të qytetit përballë detyrës urgjente kombëtare të shpallin pavarësinë me qëllim që autoritetet ushtarake serbe të vijeshin para një fakti të kryer për pavarësinë e Shqipërisë dhe të Elbasanit. 109 vjet më parë 35 patriot nga Elbasani, por edhe nga rrethinat e tjera të tij, shpallën pavarësinë e qytetit, duke ngritur të parët flamurin e pavarësisë dhe duke i paraprirë kështu pavarësisë së vendit, e cila u shpall më 28 nëntor.